Узветануам, оджуш, гашефи карифи, интерпретон Артемис Прифти. Шпеш, дhe дита, më дукет рësish, дërса ecim rrugve, pa bërzë, një botë eftoht, si dimri ngrir, as familjarët nuk i njeh më. E humbëm mirësin, e humbëm dhe këngën, është zvetënuar e gjithë bota, në një dry, mbyllëm dhe zemrën, një tjetër, mikpritje si avum të porta, i harrua më gjysh këshillat e tua, që kur vdiqet ja të motë, në shpirt më dhem dhe mua, po ja, që nuk e ndryshoj dot. Kullën që na le, nga kujtesa se fshi, edhe pse u rëzua më gjysh rrafsh me tokë, kemi dërtuar shtëpi për çdo fëmi, veç nuk gjejmë vend për miqë e shokë. Tokat që i punoje me duart e tua, ku dikur gëllonin njërës plot, sot nuk më shkohet më asë mua. Ka shkurët e ferrat, më vjen të qaj me lot. Po e mbyll, o gjysh më mirë këtu, pse ti lëvize eshtrat në varë? Këtu çdo gjë është zvetënu, për kohën tënde, kam shumë mallë.